Olta Gixhari nu hap diçka nga përgjigja e dhënë e Luiz Ejllit dhe provokon nëse ka bërë Burg apo jo. Por ai me sa duket në heshti e aprovon këtë, por Olta thot që është kundër rregullave që ti të ishe këtu. Ai thot edhe Bledi ka bërë Burg. Ditën e djeshme një mesazh është transmetuar nga Olta Gixhari me Luiz Ejllin për sa i përket jetës së tyre personale jashtë shtëpisë Big Brother VIP Albania. Duke qenë se ato ndodheshin në Burg Brother VIP, kanë biseduar për gjëra të ngjashme që lidhen me këtë gjë. Madje Olta në një pyetje direkte ose indirekte ka dashur të provokojë Luiz Ejllin ku kuj fundit duket se ka treguar se ka qenë në Burg, por pse për çfarë arsye kjo nuk dihet. Dhe duke tashmë nëse kjo do tjetë e vërtet, Bledi Mane ka patur të drejt për faktin kur ka treguar se Luizi ka qenë i dënuar me Burg. Por se sa e vërtet është kjo, mbetet për të parë nëse Luizi ka pohuar të vërtetën, i ka treguar Oltës se ka bërë këtë gjë dhe çfarë do të ndodhë nëse produksioni nuk e ka ditur.